Shtëpia nuk bëhet dhe mbahet pa miq. Ishte kjo fjalia mesianike që Ibrahim Rugova, ish presidenti i Kosovës, kishte përdorur kur ishte nderuar me çmimin Saharov nga Parlamenti Evropian në vitin 1998. Por krejt ndryshe nga maksima rugoviste, duket se mendon kryeministri i Kosovës, 25 vite pas këti fjalimi, Albin Kurti beson se Kosova mund të eci për para e vetme, teksa raportet me Shëban dhe Bashkimin e Europian nuk kanë qenë kur më të tensionuara dhe teksa aleatet kanë njësur me masat ndëshkuese. Por qeveria Kurti nuk gëzon mardhenje më të mira asme Shqipërin dhe asme Macedonin e Veriut, dy vendet tradicionalisht mbështet set Kosovës. Zëvëndës Kryeministri Macedonisë Veriut, Artan Grubi, i cili vjen nga radhët e BDI-së, ka thënë se nuk kanë komunikim të mjaftueshëm me qeverin e kurtit. Me Kosovën komunikimi nuk është aq intensiv si që është me të tjerët, edhe pse mi ofruar dhe emin dispozicion të plot. Gjdo kapaciteti yni në gjdo forum, qoftë rajonal dhe kontinental, ka qenë në shërbim të plot ndaj Kosovës, deklaroj grubi. Gjithashtu raportet e Kosovës me Shqipërin ka një kote gjatë që nuk janë më të mirat e mundshme, sidomos tani me tensionet në veri të cilat kote e fundit janë përshkallzuar. Përkejsimi ka shkuar deri në atë pikë sa është anulluar edhe mbledhja e përbashkët e dy qeverive, e para partë të mbaje në mesin e këti muaj. Gjithashtu i natet kam precipituar me propozimin e bërë nga Kryeministri Shqiptare Dirama për draf statutin e asociacionit komunave të banuara me shumit serbe në verit Kosovës, për të cilën Albin Kurti u deklarua me një gjuth huaj se armisore, se draftin e Dirama është më mirë tja propozoj Beogradit për Shqiptaret e Luginës e Preshevës. Gjithashtu aleati që nësori i Kosovës, shtetet e bashkuarat e Amerikës, janë shpreur të pak nachura dhe të shgënyuara disa her me Albin Kurtin. I dërguar Amerikan për Balkanin përndimor, Gabriel Escobar, ditë më parë tha se Kryeministri Kosovës nuk ka instikt bashkëpunimi, kurse nga në tjetër, ambasadori shteteve të bashkuarat e Amerikës në Beograd, Christopher Hill, është shprehur se ka pikpyetje nëse Albin Kurti mund të konsiderohet si partneri i SBA-s. Në një moment të dytë duket se tonet u zbutën disi, ndoshta edhe për arsye diplomatike. Kurti është partneri ynë. Nga një herë është një partner i vështirë, por është partner, Deklaroj dërguar i dërguari posaçëm i SBA-s për Balkanin përndimor, Gabriel Escobar.